Tha shumë shka, mendoj se gjithë një mënyrë ose një tjetër nuk pajtohet. Nuk pajtohet me formulimin e këtij ligji, po unë do të isha në nenin 5 në dy pikat veçanta. E para është amnestohet kryengritja e armatosur. Për cilën kryengritje të armatosur është fjala? Që ose është fjala për ushtrinë shlirimtare të Kosovës dhe luftën shlirimtare, ajo nuk mendoj se ka nevojë për amnestim, ka nevojë për vlerësim. Që ose është fjala, që ose këtu të pohet fjalë, konsiderohet kryengritja armatosur ajo që ka sërbët banë me rastin e shpallës për ambarësis, atër nën këtë nën, gjdo aktivitet kriminal mund të blohet me këtë nën. Kështu që une, është keqë që nuk është zoti Kuqi këtu, po besoj për në ndëgjën, kjo do të duhet fshihet tërësisht. Se kryengritja armatosur të nuk ka pas mas ushtrisë shlirimtare të Kosovës, që konë luftë shlirimtare, që ofë se ka pas, të regon anë, une nuk e di. Pse është fut kynen? Tjetra është spionajë. Vetëm me një fjallë është tonë spionajë. Cëllë spionajë? Kush? Kundër kuj? Mu më vjenë shumë keqë se këtu ngritë edhe qashtja shikut edhe pa dashtë mi paraqyku ose mi fyjë kërkan edhe njëherë unë i kom lutë kolegë deputet të dëkes. Kolegë të respektum të dëkes me mbidhonë në shkrimet për hetim. Për hetim parlamentar. Ju më kini thonë këtë qashtje do t'ja lojmë drejtësisë. Juve në veçantije, ne gjithve në përgjësi, drejtësi në Kalzan Haradini, me amnesti. Pra për e thëmë, këtë që apodojmë një hetim. Mos të qesim gjonat jashtë kontekstit. A pet, unë jam për një amnesti. Po jo të kësaj forme. Se kjo amnesti i bënë dy gjona shumë të qia. Një, i fynë viktimat, që të paktën që fëse nasi shtetë si republikë, nuk e mund mi qunë vend drejtsin, se për i fymë të baktën. Së mundë mi qunë drejtsin vend, se për i fymë. Edhe dyta është e stimulon krimin të e përshëm. Gjitha ta që në të tërësumë, më pasurun në forma kriminale, ose me arrit qëllimit e ty në forma kriminale, kanë një stimulim dhe veçantë, se mundësia është shumë e madhe për një amnestim tjetër. Andaj, du të kemë shumë kujdeshëm, na mendoj se qëllimet tona të grupit tonë parlamentare njoftëna, po juftoj gjithve kolegë deputet që një ligjë për amnesti të kaloj, po ta mendoj mirë. Ta mendoj mirë, ta punoj mirë. Mas të pojmë kësi ligjë, kjo nuk ka ligjë. Kjo është një brutalitet ndaj viktimave edhe një vlerësim për kriminelë. Faleminderit shumë, shpresoj që nuk të kalonë.